Klinsman Cake është përforcimi I fundit I Shkëndijës në merkaton e dimrit I cili do të ketë për detyrë të sjellë qetësi dhe forcoj linjën e fundit të mbrojtjes së skuadrës tetovare. 22 vjeçari me origjinë nga Pogladesi I Shqipërisë me Shkëndijën u shkroi kontratë në kohë zgjatje prej 3 vite gjysma. Mendohet se Shkëndija ka skuadrën më cilësore në ligë dhe është tepër I lumtur që do të jetë pjesë e kësaj skuadre. Shkëndija si kampion I shumë fishti Maqedonisë së Veriut është skuadër tërheqëse për shumë futbollistë dhe si kampion aktual që është normalisht se ka ambicie që edhe këtë vit të shpallet kampion. Ai u premton tifozëve dhe klubit se do të jap maksimumi në fanellën e Shkëndijës dhe shpresohet se së bashku do të festojnë shumë tituj. Ka potencuar po ashtu se Shkëndija në një që para se të pranonte ofertën e strugatrim lum verën e vitit 2019 për të luajtur në futbollin e Maqedonisë së Veriut. Shkëndija për çdo vit ka patur paraqitje të mira në garat evropiane, duke arritur disa vite radhazi deri në play-off, tha mesjerash Klinsman Cake. Ky fundit në ligën e parë të Maqedonisë së Veriut u mbron gjithsej 63 ndeshje, ku ka regjistruar edhe 7 gola dhe 3 asistime.